Orgesmi se erdhe në hapsirën tonë shqiptare këtu te Omni 1. Faleminderit Ilir, uroj të jeni mirë familjarisht. Edhe unë uroj të jeni mirë, dukeni mirë, kështu që nuk kam asnjë dyshim. Faleminderit. Para disa ditësh unë pata dy biseda me dy shqiptarë kanadezë që punojnë në fushën e shitblerjeve të pronave. Dhe ata informuan televizionistët tanë që tregu i shitblerjeve të pronave të patundshme ka pësuar një tronditje të madhe, numri i shitjeve si vëllim ka rënë jashtëzakonisht. E parë nga këndvështrimi i një specialisti borgjesh, kredish bankare, si qeni ju mortgage specialist. Si paraqitet gjendja e këtij tregu? Është e vërtet, tregu është si të thuash në një gjendje ngrirje ose pauze. Duhet theksuar se tregu ishte shumë i fort në fillim të vitit, të më thënë, deri në mid-mars, në mes të marsit, shitjet ishin up gati 20%, dhe pastaj në momentin që u mbyll ekonomia, u mbyll çdo gjë, shitjet kanë rënë. E vërteta është që shitjet janë down, kanë rënë rreth 69%. Si të thuash, blerësit dhe shitësit janë të dy në pauzë, në kuptimin presin se çfarë do të ndodhi. Në kuptimin e çmimeve, çmimet nuk kanë pësuar në një rënje dhe nuk pritet, mendojmë ne, të pësojnë në një rënje, për asyje sepse, si thua, supply demand, kërkesa është e ullët, sepse blerëzit kanë humbur punët, apo nuk janë të sigur se si do shkoj kjo punë, dhe shitësit po presin se ç'do të ndodhë. Pra, duke qenë se supply demand po shkojnë në të njëjtën krah me krah, të ulura të dyja nuk pritet që ndonjë të ketë ndonjë çmim në rënien e çmimit. Orges, unë do desha të di çfarë masash kanë marr bankat në përgjithësi për të lehtësuar këtë situatë. A ka ndryshuar kushtet e miratimit të një kredie, po interesat, të më thënë, na jep një panoramë pak më të gjerë? Po, pyetje shumë, pa dyshim, bankat kanë marrë masat të jashtëzakonshme në bashkëpunim me qeverinë, duke filluar nga mortgage deferral, pra që i ka lejuar klientët të mos e paguajnë mortgage-in principal dhe interesin për 6 muaj. E njëjta gjë është bërë me të gjitha lonet e makinave, borxhet e makinave, me credit line, gjithashtu dhe me credit cardat. Minimum interes është mund të mos paguhet për 6 muaj. Banka po bën të paktën flas për RBC-n, 50% të interesit që është charge do të bëhet refund te klientët. Banka ka vepruar në mënyrë rekorde për të ndihmuar biznesin e vogël. Gjithë lonet që janë aprovuar nga qeveria duhet të procesoheshin në një farë mënyrë nga punonjësit e bankave, dhe është goxha punë që të procesohen gjithë. Edhe këta njerëzit, pavarësisht shikojnë që branchet janë të mbyllura, brenda degëve të RBC-s janë me mira punonjë që vazhdojnë ndihmojnë njerëzit për të bërë deferral, për të bërë aplikimet e loneve dhe të gjitha masat që po merren për të ndihmuar klientët. Mund ta bësh një sqarim, të lutem, çfarë janë deferrals? Deferrals, le të flasim pak për atë më kryesorin, si thua, deferral të mortgage. Pra, deferrals thjesht do të thotë që në qoftë se klientët për arsye të COVID-19 kanë humbur income apo janë në stres financiar, kanë të drejtën mos të paguajnë mortgage-in për 6 muaj. Pra, mos paguajnë as principal dhe as interes. Kjo kuptohet që në qoftë se është një situatë e rëndë kur klientët kanë humbur income-in, krijon një lehtësi që ata të përqendrohen në jetën e tyre normale, të përdorin paratë që kanë për të jetuar. Dhe e njëta gjë edhe me deferral për credit cardet, për lonet. Pra, të gjitha këto borxhe klientët mund të kërkojnë dhe të mos i paguajnë për 6 muaj. Tani, po ndërkohë interesat kalkulohen për këtë periudhë 6 muajore? Pa tjetër, dhe kjo është arsyeja që u të paktën kur flas me klientët i këshilloj, në qoftë se vërtet ke humbur të ardhur, ke humbur punë apo je në stres financiar, kjo ja vlen të bëhet sepse të krijon një 6 muaj liris, thuash, derisa të marrësh veten apo të kthesh prapë në punë. Por këto interesa do llogariten dhe do shtohen më pas. Pra ky pikë së pari, nëse ky mortgage nuk paguhet për 6 apo kjo kredi nuk paguhet për 6 muaj, do të shtohet 6 muaj amortizimi më pas, pra do paguhet 6 muaj me vonesë dhe njëkohësisht interesi do të shtohet balancës.
Pra si të thuash, kjo interes dhe kjo principal do paguhet, thjesht shtohet jeta e kësaj kredie. Në qoftë se nuk je në stres financiar, mos e bëj. Nëse ke humbur punën apo ke probleme tjera, është mirë të bëhet. Mbetemi po prapë kjo pyetje të anë teknike. A ju telefonojnë klient shqiptar, çfarë meraqesh kanë ata, çfarë problemesh, për çfarë ju pyesin tek i fundit? Telefonatat që kemi pasur këtë muaj në fundit nuk e kam parë ndonjëherë dhe nuk e kisha parë shikuar që do të kishim ndonjëherë. Në fund fundit në këtë periudhë si kjo e COVID-19, problemi kryesor është shëndeti dhe problemi i dytë më njëherë është ana financiare. Sot po lexoj një artikull që nxori Baka, 95% e kanadezëve janë të shqetësuar për të ardhmen financiare. So klientët, duke përfshirë ata shqiptar, marrin për deferral, marrin për pyetje për për biznesin e vogël, marrin pyetjen se si do të vazhdoj më pas situata nga më të ndryshmet nga ana financiare. Të gjithë janë të shqetësuar, por banka, me sa kam parë unë dhe jam shumë krenar të them që është përgjigjur në mënyrë shumë pozitive për të ndihmuar të gjithë, dhe në case by case nga ndonjëherë që nuk duke sigur zbëhen gjërat ndryshme, pra banka i ka akomoduar klientët. Ti si specialist bankar, mendimi yt personal, cili është? A janë të egzageruara masat e marra për mbylljen e bizneseve të ashtu quajtura jo etike nga qeveria e Ontarës, po dhe ajo federale? Në më thënë, cili është mendimi yt personal lidhur me këtë çështje? A ka kuptim ky, po përdojmë fjallën në anglisht, lockdown ka që gjatë? Pyetje e mirë dhe pyetje e vështirë. Unë mendoj dhe shpresoj që vendimet që janë marrë të kushtuzuar nga autoritetet shëndetësore. Dhe qeveria kanadeze dhe gjithë qeveri të botë kanë pasur informacion dhe është më tepër nga që kemi ne në kuptimin modeli që atyre u shpëraqitur. Në qoftë se ky lockdown nuk do të bëhe, pasurat mund të ishin katastrofike. Kështu që shpresojmë që kjo ka qenë arsyeja. Lockdowni po vazhdon. Kjo është moment shumë kritik tash edhe për nga ana financiare, për bankën dhe për ekonominë dhe për qeverinë, sepse janë shpenzuar shumë para. Shpresoj që ta të kenë një plan për të balancuar buxhetin apo të kenë mundësi të përdorin gjithë mekanizmat e tjera ekonomik për ta balancuar, sepse janë shpenzuar shumë para. Meqense përmendë shpenzimin e shumave marramendse, ke informacion nëse këto janë para të reja që prodhohen, që prihen, dhe futen në treg duke shkaktuar në të ardhmen me siguri inflacion, apo janë para që i merren borx nga bankat mëdha? Jo, nuk ka pasur, është një mekanizm që nuk besoj se përdoret më për prerja parave. Mekanizmat kryesore që bankat përdorin është buyout, si thua, këta blejnë asete nga qeveria, nga kompanitë, nga marketi për të krijuar liquidity. Pra, si thua, balance sheet e Bank of Canada është zmadhuar, sepse këta kanë blerë lone, bonds nga qeveria, nga qeveritë e tjera apo nga korporatat. Këto janë mekanizma që përdoren për të përfshirë liquidity, për të rritur liquidity në market, që i ndihmon dhe bankat për të mbyllur për shembull gjithë mortgage-et që kanë qenë të aprovuara. Asnjë nuk është ndaluar, për të gjitha mortgage-et që kanë qenë ose kredit që kanë qenë të aprovuara janë advancuar, janë të garantuara, duke përfshirë dhe ato që janë ndërtesa të reja që janë aprovuar, le të themi, para një viti apo para 6 muajsh. Domethënë nuk duhet të trembën kanadezët nga inflacioni në të ardhmen? Apo po futemi në ujra të tjera? Letrimet e ujrat e ëmbla, mos futemi në ujë kripur. Jo, shiko, është e frikshme. Domethënë paratë që janë shpenzuar, le të shpresojmë që nuk do rriten taksat. Në fund fundit ne kemi parë nga ana financiare se shumë me mira klient kërkonin ndihmë që të diferin mortgage-et, credit card. Pra do të thotë që shumë Canadians kërkonin ndihmë. Dhe në fund fundit ne paguajmë taksa dhe jemi një ekonomi shumë e fortë dhe për këtë ditë të zezë, si i themi në Shqip, duhet që qeveria të ndihmonte. Dhe ata kanë ndihmuar. Shpresoj që bile sot Bank of Canada ka një guvernator të ri që është me shumë eksperiencë dhe një nga arsyet besoj që ata e kanë
zgjedhur këtë person është sepse është me shumë eksperiencë në menaxhimin e krizave. Besoj se ekonomia do të rebound, do të ketë efekt padyshim, shumë projekte që kanë qenë do të pezullohen, por që besoj se ekonomia do të rebound duke përfshirë këtu edhe housing market që është shumë i rëndësishëm për ekonominë. Edhe një pyetje fundit pak private, Orges, ti vetë në çmas i ndjek porositë e qeverisë për të mbyllur brenda, për të mos dalë nga shtëpia? Si e ke organizuar ditën, domethënë? Shkon në zyrë apo qëndron punon nga shtëpia? Jo, neve kemi marrë direktiv nga banka për të mbrojtur veten dhe klientët. Gjithë mortgage specialist, në qoftë se do të ishte absolutisht e domosdoshme, unë mund të shkoj në një branch, disa branche janë të hapura, disa deg, por kemi punojmë nga shtëpia, janë i kemi të gjitha mundësit që të punojmë digitally. Kam qenë më i zënë se kam qenë do njerë një të time, kuptohet, duke ndihmuar klientët, por që çdo gjë nga shtëpia dhe deri tani ky është këshilla, nuk na kanë thënë akoma ndonjë ndryshim se ç'do bëhet në të ardhmen. Po flitet për hapjen, po punon banka për të bërë planin e rihapjes, po deri tani nga shtëpia. Plani të rihapjes, me sa kam kuptuar nga kryeministri i provincës, i mungon vetëm data. Sa i doli para disa ditësh dhe tha, kjo është korniza e rihapjes, por neve akoma nuk kemi një datë. Shpresojmë që do të jetë së shpejti. Për të mirën e të gjithëve, por në rast të parë për të mirën e atyre njerëzve si përmarrës me iniciativë, me guxim, që kanë çuar përpara projekte të vogla ose të mesme biznesi dhe që tani ata janë viktimat kryesore të kësaj. Në të ardhmen nuk dim se nëse do të ketë viktima të tjera, por vjen shumë keq kur shikoj për shembull si qytetar që tre çereku i bizneseve në rrugët kryesore janë të mbyllura. Kjo është diçka shumë e trishtueshme dhe meqense ti përfaqëson anën tjetër, domethënë bankat që janë bizneset më dha të sigurta, unë po mundohem të bëhem zëri i atyre bizneseve të vogla dhe them që ata janë viktimat kryesore të kësaj krize. Pa diskutime, është shumë e dhimbshme ti shikosh, ne po bëjmë çështë e mundur biles branchet dhe ne vet porositim ushqime nga restorantet që janë klientë tan, kemi porositur lule nga këta dyqane që shesin lule që kanë humbur gjithë biznesin, i dërgojmë makinat për klientët tan që këto dyqane që kanë riparime makinash, bëjmë çështë e mundur, këta janë klientët tan. Kjo është si thuash driving force i gjaku i ekonomisë. Dhe shpresoj që të jenë viktimat ata që nuk do ta marrin në veten, të jenë sa më të pakta. Banka po bën çështë e mundur, edhe qeveria besoj, dhe të shpresojmë që dëmi nuk do të jetë i madh. Të mbetemi pozitiv. Faleminderit shumë për kohën, për këshillat dhe për informacionet. Faleminderit, gjithë të mirat.